Si duhet të jetë mënyra që një grua e zgjuar të ndikojë ke burri i saj? Jo, me të gjitha metodat, hoxha i natës, i kanë pas thënë këta nonat e vjetra të Tiranës, i thoshin për gratë, thoshin hoxha, i ka fol hoxha i natës në vesh. Pra me kuptimin që gruaja ka, le të themi, të gjitha shanset dhe mundësitë të influencojë te bashkëshorti i saj në vendime dhe në qëndrime dhe këtu vjen ajo shprehja që ju përmendët që mas çdo njeriu të suksesshëm është një grua, le të themi, e zgjuar apo e urtë apo e mençur e kështu me radhë. Kështu që normalisht që ajo ka, le të themi, instinktet e veta se si. E, jo, ka atë që quhet magjia halal. Mm -hmm. Sihrul halala. Hipnoza i thonë sot. Kështu që ajo ka të gjitha hapësirat sepse Zoti i madh, Zoti qofshim fal, e ka gatuar mashkullin të atillë që çdo lloj gjëje që i vjen nga ana e bashkëshortes, atë e mahnit e kënaq dhe thjesht ajo duhet të di si ta paketojë, duhet mm. të di se si ta ofrojë atë magjinë e saj, në thonjëza gjithmonë, edhe do ta shohësh burrin i cili do të jetë shumë i përkushtuar, shumë i dhënë. Dhe në momentin që gruaja sillet si burrë me burrin, mm. Domethënë, ai thotë diçka dhe kjo menjëherë debaton, ë për çdo gjë i përgjigjet, për çdo gjë i jep një përgjigje, për çdo gjë e bën një pasthirrmë, për çdo gjë fillon pastaj situata dhe ftohet, ftohet, ftohet. Pra, duhet të kuptojmë se, domethënë, jemi në një situatë përplotësimi dhe nuk jemi një për një situatë konflikti dhe përballje. Domethënë, këtë gjë femrat bashkëshortet duhet ta kuptojnë se se në jetën bashkëshortore patjetër duhet të jetë dikush që tërhiqet. Mm -hmm. I takon mashkullit si le të themi si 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 një një psikologji tjetër, të jetë ai i pari që bën tërheqjen, mirëpo nganjëherë edhe atë e merr, le të themi, vrulli situatës, atëherë duhet të jetë bashkëshortja e cila bën tërheqjen.